Miqë mi të dashur, jemi rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitar e një falënderimi posaçëm shkon për sponsorët tanë, të cilët janë Vala Forgji, Dum Dum Fitness Water dhe Kremi Cell One. Vazhdojmë tutje me rubrikën tonë e vërtetë e pavërtetë. Big Mama pëson sul në paniku? Kjo është më se vërtet. Këngëtarja Big Mama ka pësuar sul në paniku gjatë një fluturimi përmes Antalës për në Prishtinë gjatë javës që lan pas. E gjitha kjo ndodhi gjatë kohës kur aeroplani kishte lartësinë maksimale dhe po përjetonte turbulenca shumë të mëdha. Mes tjerash nuk ishte vetmja Bigi që po vuante nga paniku, por një frikë e madhe po qëndronte në mes udhtarësh. Besianat merruan nga ngjarja po humbeste të rrahurat e zemrës gjë që mori vëmendje gjithë stafit të linjës së fluturimit. Por fatmirësisht, Bigi e tej kaloi dhe aeroplani aterroi me sukses në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Albatrit dhe Egzona Muqiqi prindër të një vajze? Kjo është më se vërtet. Këngëtari i cili në muajin nëntor i dha fund beqarisë së tij me Egzonën, brenda pak muajsh pritet të bëhet baba për të parën herë. Gjinia e foshnjës është zbuluar. Titi dhe Egzona po presin vajzën e tyre të cilën kanë menduar t'i vënë emrin me domethënie shqiptare. Adrian Gagja martohet? Kjo nuk është e vërtetë. Kove të fundi në biseda mes yjeve të estradës është duke komentuar një fejes e mundshme mes Adrian Gagjës dhe një prezentuese në Shqipëri, për cilën thuaj kohë më parë që kanë nisur një lidhje. Adriani njëkohësisht njihet si një nga këngëtarët që mban shumë të mbyllur ndaj publikut jetën private, dhe me gjas shifti çdo hap të tyre kanë vendosur ta mbajnë sekret. Sa ka ndodhur në vërtet kjo fejes, nuk ka çare pa u marrë vesh dikur.